Qeveria dhe Bashkia e Gjirokastrës po investojnë në infrastrukturën e qytetit të Gjirokastrës për të nxitur edhe më tej turizmin, duke bërë që vizitorët e qytetit të Gurt të aksesojnë më lehtë hyrjen në qendrën historike të tij. Projekti për rikonstruksionin e rrugës nga sheshi i Çerçizit deri në postblok, pjesë e lindjes urbane të Gjirokastrës, përbën një investim prej rreth 250 milion lekësh, financimi i fondit të zhvillimit të rajoneve. Ky projekt madhor dhe tepër i rëndësishëm vlerësohet si tepër i domosdoshëm për banorët, të cilët teksojnë rëndësinë e këtij investimi. Për mua është shumë e mirë. Shumë e mirë se unë nuk jam këtej, por kam ardhur, e di. Është bën për mua shumë e mirë. Rruga mirë, shumë e mirë është rruga. Po kur të mbaroj ja të shohim se. Po patjetër, investim duhet të bërë dhe me kohë, jo tani. Edhe mirë janë punimet. Shumë mirë, gjeram tani. Kur të mbaroj të shohim tani këtë në vend dhe drita se ne jemi plikës dalim do të jashtë. Projekti shumë i mirë. Jashtë parametrat e duhura, cilësia shumë e mirë. Këtu jashtë që shini dhe vetë, është në kushtet shumë normali. Do bënë një gjë bukur. Kishte munguar lagjes, pazarit? Jo lagjes, po këtu gjithë qyteti. Sepse gjithë qyteti këtu kalon, turistat gjithë, kjo i shërben gjithë komunitetit. Në kuadër të rikonstruksionit të rrugës post blok sheshi i Çerçizit, Bashkia e Gjirokastrës ka bërë me dije gjithë banorët se ditën e sot me ky aks, duke filluar nga ora 18 do të bllokohet për shkak të hedhjes së asfaltit. Rruga do të qëndrojë e bllokuar për 24 orë.